Gazetari dhe analisti Frokçupi ka zbërthyer heshtjen e presidentit Meta dhe qëndrimet e ish-kryeministrit Berisha për situatën në Afganistan. Në një intervistë për gazetën Sot ka deklaruar se dyshja Meta-Berishas në ëndër nuk e prisnin të vinte një situatë e tillë. Sipas tij, ata presin që shubat të shpërbëhen dhe pastaj të kthehen si talebanët për të kapur Shqipërinë. Megjithatë, Çupi shpreh se ata e din rrezikun e shubave dhe tani kanë nisur të bëjnë gati paratë dhe pasuritë dhe të arratisen si presidenti afgan, I cili mbushi një helikopter me para. Ashtu ai ka treguar se si Berisha takoi Bin Laden dhe celulat terroriste që ngriti në vendin ton. Bin Laden ka vizituar Shqipërinë më shumë se një herë. Ai është mirëpritur nga presidenti I kohës Ali Berisha dhe së bashku kanë biseduar e vendosur për krijimin dhe zhvillimin e celulave terroriste të kontrolluara nga Bin Laden. Menjëherë sapo Berisha ka marrë pushtetin, në vendin ton janë vendosur celulat e Al-Qaedës. Militantët e tyre janë stërvitur në vendin ton, që nga Dajti, Kunevain, Bulqiz, Librazh, Qerret e në rrethina të tjera. Në vitin 92, sapo erdhi në pushtet Berisha e ankoroi vendin ton në konferencën islamike, ku thuhet se mori edhe një dhuratë të madhe financiare, diku te 30 milion dollar. Miqët e tij më të mirë në atë kohë ishin princi I Behrejnit, ku zhvillohej terrorizmi islamik kapital dhe diktatori I Malajzis, Mahathir Muhammad. Është tragjik një fakt, të gjithë dëshmitarët dhe bashkëpunëtorët të Berishës në atë ngjarje kanë vdekur në të njëjtën mënyrë, të helmuar në të njëjtin spital në Itali. Bashkim Gazidede, që mori edhe postin e përfaqësuesit islamik në Shqipëri, Faik Hoti, deputetësi dhe ambasadori I Shqipërisë që ndodhej prezant, ndërsa Osama Bin Laden, për të cilin bëhet pyetja në Tiranë ishte në kopshtin e tij aq kohë sa Berisha ishte në pushtet, thot Çupi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.